Përshëndetje, perëndimin e diellit. Diellit dhe heqja nëpër bari, se më pse heqja nëpër bari, se për mos më bo. E. Heqja nëpër bari, freskimet. Qe pra bari, lojnë, qe pra sa romantik këtu, të jenë shumë mirë për fotografi, ku në qoftë se fotografojmë tash me krejt është ari, do me thonë, e kuqe. Do me thonë, e përshëndetmi të me muzgën e diellit. Ja. Do thonë, pak më shumë. Ja. Këputi barin. Ja. I bari dhe pak do të kusitet se më. Është më pra. Shijo, shijoj natyrën. Sa bukur e shijoj natyrën. Desha pak edhe pak të freskohem në liqej, po nuk e di a do të freskohem se të shoh se si do të jenë momentet që në tash. Pa. Që, tash kam të i kam. Një pastrej pak. Dhe këto.